Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kërkojnë politikës shqiptare të miratojë brenda 3 ditësh ligjin për gjykatën administrative, duke paralajmëruar se në të kundër do të ndërpres fondet për këtë gjykatë. Ligji mbahet peng prej afro 2 vjetësh nga socialistët. Fatmir Sediu ka dhënë dorëheqje nga posti i presidentit të Kosovës pasi gjykata kushtetuese vendosi se ai nuk mund të drejtonte njëkohësisht edhe Partinë Lidhja Demokratike, por kryeministri thatë se garanton vazhdimsinë e koalicionit. Liberalizimi i vizave do të mbetet prioritet i agjendës së qeverisë, kështu premtoi kryeministri Berisha, duke garantuar se Shqipëria i ka përmbushur të gjitha kushtet për të mundësuar qytetarëve që të lëvizin të lirë në Europë brenda këtij viti. 20.000 punonjës të shërbimit shëndetësor kanë përfituar tashmë një rritje page nga 6 deri në 10%. Kjo rritje është mundësuar me fondet e Institutit të Shëndetit të Kujdesit Shëndetësor. Brukseli ashpërson masat ndaj vendeve anëtare të Bashkimit Evropian që do të cënojnë stabilitetin financiar të bllokut. Vendet me parametra financiare jashtë standardeve gjobiten me 0.2% të prodhimit të brendshëm bruto. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ju ftoj të qëndrojmë së bashku në edicionin informativ të orës 19:30 në Klan. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kërkojnë politikës shqiptare që brenda kësaj jave të miratojë ligjin për gjykatën administrative. Në të kundërt, qeveria amerikane sqaron se vonesa do të mund të rrezikonin vazhdimsinë e ndihmës së saj për gjykatat administrative që janë pjesë e programit të sfidës së mijëvjeçarit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë kërkuar thuajse në mënyrë ultimative klasës politike shqiptare që të miratojë në parlament brenda datës 30 shtator ligjin për gjykatën administrative. Përmes një deklarate për shtyp, ambasada amerikane ka sqaruar se mosmiratimi i këtij ligji, i cili mbahet nga opozita prej më shumë se një viti, rrezikon vazhdimsinë e ndihmës së qeverisë amerikane të parashikuar për gjykatat administrative. Ky ligj është një prej 6 përbërësve të programit të pragut të dytë të korporatës Sfida e mijëvjeçarit, i cili u nënshkrua në shtator të 2008-s. Ai ka një rëndësi tepër të veçantë dhe konsiston në ndihmën që SBA japin për Shqipërinë në promovimin e transparencës në sistemin gjyqësor, në forcimin e shtetit ligjor dhe në mënyrë të veçantë në rritjen e besimit të publikut tek institucionet shtetërore. Ngritja e 7 gjykatave administrative që do të gjykonin mosmarrveshjet e qytetarëve dhe bizneseve, kompensimin e pronave si dhe çështje të tjera të rëndësishme për SBA-n shihen si një domosdoshmëri etike. Sipas tyre, ngritja e këtyre gjykatave do të përafronte më tej sistemin gjyqësor të Shqipërisë me standardet e kërkuara për integrimin e vendit tonë në Bashkimin Evropian. Duke vënë theksin tek dështimi i këtij ligji, ambasada amerikane shpreh qartazi se miratimi i tij duhet të bëhet brenda këtij muaji. Në të kundër, dështimi për ta miratuar atë do të çojë në mbylljen e veprimtarive për gjykatat administrative që administrohen nga USAID nën programin e Pragut. Dhe me njërë pas deklaratës së qeverisë amerikane, kryetarja e kuvendit Josefina Topalli i ka ftuar deputetët e opozitës që ditën e enjte të respektojnë mandatet që mbajnë dhe të votojnë ligjin për gjykatën administrative. Duke theksuar se ky ligj është në rend të ditës prej disa muajsh, krye parlamentarja sqaron se ai është një ligj me rëndësi themelore për biznesin, drejtsinë dhe transparencën. Zonja Topalli ka përsëritur kështu ftesën ndaj opozitës që t'i bashkohet mazhorancës për këtë ligj që kërkon 3/5 e votave. Kryetarja e kuvendit sqaron deputetët e opozitës se ky ligj nuk është për partitë, por për vendin, duke thënë se interesat e tij duhet jenë mbi çdo interes tjetër. Dhe gjykata administrative në fakt mbahet peng që prej 2 vjetësh nga Partia Socialiste. Ndonse ligji është hedhur për votim në parlament, ai nuk është votuar nga socialistët sepse ngritjen e kësaj gjykate ata e konsiderojnë si një gjykatë politike. Projekt ligji për gjykatën administrative, pjesë e paketës së reformës në drejtësi që synon të zgjidhë mosmarrveshjet mes biznesit dhe krijimin e një klime sa më të favorshme për të, vijon të mbetet në zyrat e kuvendit prej mesit të vitit 2008. Ndonse hartimi i këtij drafti nga Ministria e Drejtësisë u pasi një domosdoshmëri, miratimi i tij ka ngecur disa herë në Komisionin e Ligjeve. Herë për arsye teknike në pjesën ndërmuese të rasteve i kushtëzuar dhe nga situata politike në vend. Partia Socialiste nuk e dha votën e saj duke e quajtur këtë gjykatë si politike. Ligji për gjykatën administrative absolutisht i duhet, por nuk ka nevojë për një ligj apo për një gjykatë politike. Mazhoranca nga ana tjetër i ka bërë shpesh herë apel opozitës parlamentare ta votojë këtë ligj. Në qoftë se opozita
nuk është interesuar për arbitraritetin e pushtetarëve të saj ndaj biznesit. Opozita voton ligjin, edukas administrative. E në këtë suaz për plasje është miratimi i këti drafti, skirësi të mos tërhiqte dhe vëmendjen e kreut të shtetit, që në cilësinë e kryetarit të këshillit të lartë të drejtësisë, jo pak herë ka bërë apel për reflektim. Gjykata administrative të realizojë një kohë sa më të shpejtë për të ardhur në ndihmë pikërisht asaj kategorie që për një mjë arsye, për shkak të këtij organizimi, shpeshherë futen në procedura të zgjatura dhe nuk arrin të marrin përgjigje në kohë. Pjesë e debatit ishin dhe grupet e interesit, të cilët në mënyrë zyrtare i kanë kërkuar opozitës që të mos bëhet peng për miratimin e ligjit për gjykatën administrative. Biznesi këto muaj të fundit ka treguar se tashmë është shumë kërkues që të hapim një kapitull të ri në sistemin e drejtësisë, që të ulim sa më shumë mundësinë e korrupsionit. Drafti i hartuar në bashkëpunim dhe me Uralius, Sigma dhe grupet e interesit synon mbrojtjen e biznesit nga praktikat abuzive të administratës shtetërore. Ai parashikon një afat të shkurtër për shqyrtimin e çështjeve që shkon deri në 60 ditë dhe synon ngritjen e 7 gjykatave administrative në mbarvendin. Mirë po, reagimi i qeverisë amerikane për vonesat në miratimin e ligjit për ngritjen e gjykatës administrative ka gjetur edhe mbështetjen e ekspertëve të ekonomisë. Ata sqarojnë gjithashtu se kjo gjykatë i shërben biznesit dhe qytetarëve dhe jo politikës. Është emergjente ngritja e këtij institucioni tillë. Nëse flet opozita për luftë kundër korrupsionit, ja ku e ka një institucion që është ngritur totalisht nga Shtetet Bashkuara të Amerikës për të luftuar korrupsionin. Le ta miratoj këtë ligj, nuk ka asnjë element politik mbrenda këtij ligji, ja do të ketë kjo gjykatë do të përfshijë vetëm element administrativ. Nuk kjo gjykatë nuk do të gjykojë as zgjedhjet, as fajet politike që ose korrupsionin politik që do të bëj X apo Y politik. Ky reagim është një thirrje drejt për drejt për të kuptuar që lojet politike të brendshme, qoftë brenda një force politike, qoftë brenda një grupimi, nuk duhet të ndikojnë negativisht mbi jetën e përditshme të biznesit, jetën e përditshme të qytetarëve. Ngritja e kësaj gjykate është shumë e rëndësishme dhe një hap përpara në procesin e konsolidimit të shtetit të së drejtës në vendin tonë. Dhe shohim tani zhvillime të tjera të ditës. Fatmir Sejdiu ka dhënë sot dorëheqjen e parevokueshme nga posti i presidentit të Republikës së Kosovës pasi pak ditë më parë gjykata kushtetuese vendosi se ai nuk mund të mbante njëkohësisht dy poste. Sejdiu ka preferuar të qëndrojë në krye të detyrës së kryetarit të partisë Lidhja Demokratike e Kosovës. Në fjalën e mbajtur sot ai tha se nuk pajtohej me vendimin e gjykatës kushtetuese, por gjithsesi do ta respektonte atë. Është dalja e fundit para gazetarëve dhe qytetarëve në cilësinë e presidentit e Kosovës. Prandaj, ju desh kohë ta marr veten për të shfaqur. Vendi ku mbante konferenca, nga ku ju rrallë thirrje për respektim të normave ligjore, ishte mbushur me gazetarë. Vendosi të dalë. Dhe ta thot një fjali që mbas e del të jetë me zëshmja për të gjatë gjithë karierës së tij politike. Sot, unë kam dhënë dorëheqje nga pozita e presidentit të Republikës Kosovës. Edhe pse gjykata kushtetuese konfirmoi që presidenti i vendit shkeli kushtetutën, Sejdiu tha se ishte shembull i respektimit institucional. Edhe ky akt im i sotëm rikonfirmon përkushtimin tim për të treguar këtë respekt ndaj institucioneve dhe vendimeve që marrin ato. Tha se ndjehet krenar për punën e bërë, por nuk e cilëson të drejtë atë që bëri institucioni udhëhequr nga Enver Hasani në raport me të. Doktori i shkencave juridike, që mori pjesë në hartimin e kushtetutës së Kosovës, thotë se nuk e ka ditë që ajo që bëri paraqet shkelje. Unë kam besuar se mbajtja e postit të kryetarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, duke mos e ushtruar atë funksion, siç e përcakton kushtetuta, nuk përbën shkelje të kësaj kushtetute. Nuk la pa kritikuar institucionin, që e lan një shenjë të zezë në karrierën e tij për një politikani. Gjykata kushtetuese ka menduar ndryshe, dhe unë e respektoj këtë vendim. Pavarësisht faktit se ende nuk më është dorëzuar akt gjykimi i gjykatës me arsyetim. Në fjalimin e tij, presidenti la të kuptoi se ardhmja e tij mbetet në LDK. Kur foli për këtë, përmendi paraardhësin e tij, Ibrahim Rugovën. Fuqia e vizionit të presidentit Rugova ishte pikrisht mos kthimi mrapa për t'i parë ata që e shanin, që e fyenin dhe e përbuznin për përfitime personale apo klanore. Por këtu nuk do të marrë fund angazhimi i tij në jetën politike. Nuk do të kursem asnjëherë
për të punuar për sovranitetin dhe integritetin e Republikës Kosovës. Si shtet, me institucione ku respektohet ligji dhe ku secili qytetar do të jetë i barabartë para tij. Falenderoj bashkëpunëtorët e ti që ndoqen me pikëllim fjalimin. Pjesën e fundit në adresimin e ti e rezervoj për lutje. Zoti e bekoft Republikën e Kosovës dhe qytetarët e saj, Zoti i bekoft miqt e Republikës Kosovës, ju falenderoj. Në fund përshëndetja e ti karakteristike që e bëri pas çdo konference për shtyp. Kësaj rave, ajo delte jetë e fundit me cilësinë e presidentit të Kosovës. Kjo ka qenë fjala e Fatmir Sejdiut më njëherë pas dorëheqjes, ndërkohë që kryeministri kosovar Hashim Thaçi e ka përshëndetur vendimin e sotëm të Fatmir Sejdiut për të dorëhequr nga posti i presidentit të Republikës. Kushtetuta e Republikës së Kosovës është burimi i demokracisë së vendit tonë dhe respektimi i saj është obligimi i të gjithëve, ka thënë Thaçi në një komunikat për mediat. Sipas kreut të qeverisë, të gjitha vendimet e ardhshme të institucioneve të Republikës së Kosovës do të jenë në pajtueshmëri me kushtetutën, ligjet dhe nevojat shtetit dhe shoqërisë. Ndërkohë përfaqësuesi civil ndërkombëtar Peter Faith ka mirëpritur vendimin e Sejdiut për t'u larguar nga posti i presidentit pas shpalljes së vendimit nga gjykata kushtetuese. Duke ju referuar ushtruesit të detyrës së presidentit Jakup Krasniqit, Faith tha se është konsultuar me kryetarin e Kuvendit të Kosovës dhe mirëpret gatishmërinë e tij që t'i kryejë përgjegjësitë e tij sipas kushtetutës së Kosovës. Ndërsa Lidhja Demokratike e Kosovës e ka vlerësuar si një akt të lartë moral vendimin e sotëm të Fatmir Sejdiut për të dorëhequr nga posti i presidentit të Kosovës pas vendimit të gjykatës kushtetuese. Menjëherë pas njoftimit të dorëheqjes së tij, është mbledhur kryesia e kësaj partie e cila vlerëson se dorëheqja e presidentit Sejdiu është një akt i sakrificës së tij për interesat madhore të Republikës së Kosovës dhe të qytetarëve të saj, për krahjen e të cilëve ai e pati gjithmonë. Ndërkohë Lidhja Demokratike e Dardanis thotë se dorëheqja e kryetarit të Kosovës e ka vendosur vendin në krizë dhe ka hapur rrugë për zgjedhjet parakoshme. Sipas nën kryetares Besa Gaxheri, konstelacioni i tanishëm politik në kuadër të ekzekutivit të Kosovës nuk ka bazë morale për të vazhduar të qeverisë vendin. Ndërsa Alianca për Ardhmërinë e Kosovës e ka quajtur zhvillimin e sotëm një ngjarje të rëndë për shtetin e Kosovës, ky veprim nuk është as i izoluar dhe as i papritur, por është pjesë e një procesi tërësisht të dëmshëm dhe degradues, i cili ka filluar që nga marrëveshja e Fatmir Sejdiut me Hashim Thaçin për të krijuar një koalicion dhe qeveri të tillë. Kurse Alianca Kosova e Re e ka vlerësuar aktin e Fatmir Sejdiut duke lënë postin e presidentit. Situata e fundit e krijuar pas dorëheqjes së presidentit, sipas AKR-s mund të tejkalohet vetëm me zgjedhjet parakoshme, të cilat do të krijonin një legitimitet të ri institucional në Kosovë, thuhet në një kumtes të kësaj partie. Mirë, këto kanë qenë reagimet e spektrit politik në Kosovë pas dorëheqjes Fatmir Sejdiut nga posti i presidentit, por në të kundërt, analistët politik mendojnë se largimi i Fatmir Sejdiut nga detyra që mbante nuk do të prodhoj krizë politike në Kosovë. Ne në vijim do ndikim reagimin e drejtorit të Klan Kosovës Armand Shkullaku, i cili vlerëson vendimin e sotëm të Sejdiut si një rast unikal në Ballkan. Ndjekim. Zoti Shkullaku, vetëm pak minuta më parë, presidenti i Republikës së Kosovës ka dhënë dorëheqje. A mund të flasim për një krizë të institucioneve kosovare pas këtij veprimi? Jo, unë thosha që nuk kemi të bëjmë një krizë, përkundrazi, dorëheqja e presidentit të Republikës së Kosovës është shenjë që institucionet në Kosovë funksionojnë normalisht dhe respektohet pavarësia e tyre. Kjo pas dorëheqjes së Fatmir Sejdiut, erdhi pas një vendimi të gjykatës kushtetuese, ku një grup deputetësh, një deputet kishte kërkuar interpretim nëse presidenti Sejdiu e kishte shkelur kushtetutën duke mbajtur njëkohësisht të dy funksionet e tij, pra dhe kryetari i shtetit, por njëkohësisht edhe kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Siç dihet, kushtetuta e Kosovës e thotë qartë që presidenti i Republikës nuk mund të ushtrojë asnjë funksion tjetër, qoftë publik, publik ose partiak, për sa kohë që është në postën e kreut të shtetit. Sejdiu kishte bërë një interpretim të vetin duke ngrirë funksionet si kryetar i LDK-s, por me sa duket gjykata kushtetuese nuk e ka marrë për bazë një argumentim tillë dhe ka shpallur që presidenti i Republikës ka shkelur kushtetutën. Në këtë moment do të kishim një krizë institucionale nëse presidenti i Republikës nuk do ta pranonte këtë vendim gjykatës kushtetuese, do ta sulmonte atë apo do ta kundërshtonte. Ai pavarësisht mendimit të tij, sa thotë se respekton këtë vendim
dhe si rjedhoj e ti ka dhe ndoreqen. Pra, nuk kemi të bëjmë me një kriz institucionesh, kemi të bëjmë, do të thosha unë, me një precedent në base edhe të ri për gjithë rajonin, ku nuk kemi mësuar që politikanët i respektojnë kaq shpejt vendimet e gjykatës, por në këtë rast, pra kemi të bëjmë me një shëmbull, do të thosha pozitiv, kemi një gjykatë që vërtet është treguar e pavarur, është një nga vendimet, do të thosha historike, që një gjykatë ka marrë, jo vetëm Kosovë, po dhe më gjërë, pra kur referojmë rajonit tonë, por po ashtu, edhe përgjigja presidentit të Republikës ka qenë respektim të këtij vendimi, pra respektim të një pushteti të pavarur që është pushteti gjyqësor. Është pak herë në base për të folur, duke patur parasysh që ka vetëm pak minuta që është dhënë dorëheqja nga zoti Sediu, por a mund të flasim për emrat të cilët janë kandidat për të zënë vendin e Sediut? Jo, nuk mund të flasim për emra, nuk mund të flasim për emra sepse përpara se të vendohet për caktimin e një presidenti të ri, do thoshë që do të kemi të tjera ngjarje politike. Në rast të parë dihet që funksionin në bazë kushtetutës të kreut të shtetit do ta kryejë kryetari i kuvendit, zoti Jakub Krasniqi, i cili pas pak pritet të japë një konferencë për shtyp dhe ju do ta përcjellni nëpërmjet Kran Kosovës. Nuk flitet për emra, zoti Krasniqi do të ushtrojë funksionet e presidentit të Republikës deri në një moment të dytë. Unë besoj duke pas parasysh që ne brenda më pak se sa 10 muaj do të kishim zgjedhje të reja në Kosovë, zgjedhje parlamentare, mendoj që ndoshta do të rishikohet mundësia që këto zgjedhje të afrohen dhe bashkë me të zgjedhjet shikohet mundësia dhe zgjedhjes presidentit të ri. Në një deklaratë për mediat, ndërkohë, më njëherë pas dorëheqjes së Sediut, presidenti në detyrë Jakub Krasniqi, që njëkohësisht është edhe kryetari i Kuvendit të Kosovës, ka garantuar se në këtë vend nuk do të ketë vakum institucional. Presidenti i ri i Kosovës del para gazetarëve. Jakub Krasniqi, i cili në bazë të kushtetutës ngarkohet edhe me pozitën e kryetarit të shtetit, respektoi vendimin e atij që u bë SB për këtë gjë. Respektoj plotësisht vendimin e presidentit Sediu për hapin që ka marrë në mbrojtje të kushtetutës së Kosovës. Si president i vendit, Krasniqi, i cili udhëheq edhe me kuvendin e Kosovës, garantoi se nuk do të ketë vakum institucional. Me këtë rast, i garantoj qytetarët e Kosovës, partitë politike, institucionet, shoqërinë civile, se nuk do të ketë vakum institucional dhe se çdo veprim i yni do të bëhet konform kushtetutës dhe në interes të vendit dhe të qytetarëve. Krasniqi, i cili me kushtetutë mund të mbajë postën deri në 6 muaj, tha se do të ketë proces normal gjatë zgjedhjes së presidentit të ri, por apo shkon vendi drejt zgjedhjeve të parakoshme. Për veprimin e mëtejshme pas konsultimeve me subjektet politike të Republikës Kosovës. Krasniqi garantoi se Kosova nuk ka krizë institucionale dhe gjithçka do të përfundojë mirë dhe sipas normave kushtetuese. Dhe do të kthehemi në vend, do të shohim tani zhvillimet politike të ditës tek ne. Kreu i mazhorancës dhe kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha sot ka drejtuar mbledhjen e përjavshme të grupit parlamentar demokrat, në cilën theksoi edhe një herë se prioriteti i agjendës së qeverisë që ai drejton mbetet liberalizimi i vizave. Por Berisha ka folur edhe për shumë çështje të tjera, si për çështjen e kasave fiskale, duke garantuar se rimbursimi tyre do të kryhet, si kurse do të kryhet edhe rimbursimi i taksimetrave të vendosur nga pushteti vendor. Kryeministri Sali Berisha ritheksoi dhe njerë se prioritare në agendën e qeverisë që drejton betet çështja e vizave. Qeveria ka përmbushur kriteret për realizimin e procesit të liberalizimit dhe po punon në forcimin e standardeve në këtë funksion. Ne qëndrojmë jashtëzakonisht vendosur të mobilizojmë çdo potencial në luftën kundër kriminalitetit dhe po kështu lufta kundër korrupsionit. Vizat janë përparësia absolute e kësaj mazhorance, janë arritja më e merituar për qytetar shqiptar. Në fakt, vizat përbëjnë një nga tre drejtimet ku do të fokusohet dhe buxheti i qeverisë. Rritja e pangave dhe pensioneve si dhe ndërtimi i rrugëve janë dy drejtimet e tjera. Gjatë mbledhjes së grupit kuvendor demokrat, kryeministri akuzoi opozitën se po mban ndezur debatin politik me qëllim sfumimin e zhvillimeve pozitive në vend. Kryeministri tha gjithashtu se opozita në emër të luftës kundër korrupsionit po fshehet afera të mëdha korruptive. Për këtë zoti Berisha ju referua planit të zhvillimit të liçeni artificial. Ne njohim dhe vlerësojmë si shumë të rëndësishëm rolin e opozitës, por kur ajo përdor luftën kundër korrupsionit për të mbuluar mega afera korrupsioni, kjo është e trishtueshme.
Kompanitë dhe media kanë paraqitur para shqiptarëve kontratën 20% me vlerë 100 milion euro rishfet. Ky është rasti i parë kur 20% shi paraqitet para shqiptarëve si një gigant 35 katsh. Për para grupit kuvendor demokrat, Zoti Berisha foli sërish për vendosjen e kasave fiskale. Qeveria është e vendosur të shkojë deri në fund procesit të instalimit të tyre, por kryeministri ritheksoi se ky proces do t'i kushtojë biznesit zero. Madje, kryeministri propozoi dhe përfshirje mbrënda të njëjtit ligji dhe të shoferëve të taksive për shkak të pajisjes së tyre me taksimetër. Kasat do të vihen, ligji do vi në parlament, në ligj do përfshihen të gjithë shoferat e taksive pa përjashtim. Shqiptarët duhet ta dinë se ata njerëz që mbajnë familjet e tyre gjithë ditën të krusur mbi timon kanë paguar taksimetrin 400 dhe 420.000 lekë. Taksimetër pa memorie elektronike dhe transmetim online, siç janë kasat. Vendosja e taksimetrit është një standard i domosdoshëm, por nga ana tjetër, atë do ta kenë dhurat nga qeveria. Do zbritet në taksë. Ata që kanë paguar nuk do të paguajnë shumën respektive të taksave. Më duhet ta mbyll këtë, u i than zotit Rama se e shija shumë të sigletosur, ta marrë si më të qetë këtë punë, sepse lepurin kasa nuk futet dot. Jo, nuk hyn dot lepurin kasa, as në taksimetra, as në kasa, lepri futet në strofula nga cilat absolutisht kudo që tjetë do të dalë. Duke garantuar dhe njërë biznesin se qeveria mbetet një aleat i fortë të tyre, kryeministri Sali Berisha sulmoi kryebashkiakun Rama, duke i kujtuar vendimet e herpasershme për rritje të taksave vendore. E garantoj zotin Rama se nuk do të ketë paksim të buxhetit për bashkitë dhe komunat. Absolutisht jo, por nga ana tjetër, me që thot se qeveria po fut duart në arkën e pushtetit vendor, i lutem që të heqë duart e sejmendëve të tij nga arka e bizneseve që për siguruar jetesën, gjerësin më shumë se kushdo tjetër. Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta ka zhvilluar një takim me simpatizantë të partisë së tij në Berat. Në fjalën e tij, Meta tha se kjo forcë politike ka luajtur një rol të rëndësishëm në integrimin e vendit dhe se integrimi i vendit dhe interesat e tij mbeten prioritet i LSE-së. Në takimin e zhvilluar me antar dhe simpatizant të Lëvizjes Socialiste për Integrim në Berat, kreu i LSE-së Ilir Meta tha se partia që ai drejton dha kontributin maksimal në përmbushjen e të gjitha detyrimeve për liberalizimin e vizave. Jemi i forcë politike e cila kushtëzohet nga dy element madhor, që janë interesat e vendit dhe përshpejtimi i integrimit evropian të tij. Unë jam krenar për kontributin që personalisht, si zëvendëskryeministër dhe si ministër jashtëm, që pas një viti ne arritëm të realizojmë me qindra detyrime, ligje, vendime dhe investime shumë të rëndësishme për të garantuar bashkimin evropian, që qytetarët tanë të fitojnë të drejtën për të lëvizur në mënyrë të lirë dhe pa pengesa. Duke ju referuar investimeve në qarkun e Beratit, Meta tha se LSE-i do t'i japë mbështetjen e saj për nxitjen dhe zhvillimin e biznesit. Dhe unë duha t'ju siguroj se do të bëjmë çdo gjë. Në muaj që vinë, në mënyrë që edhe për të ardhmen e këti qarku, të kemi në dispozicion më shumë investime, dhe ne do t'jemi në një dialog të vazhdushëm, edhe me dhomën e tregtisë Beratit, edhe me shoqatat e biznesit Fason. Në këtë takim, Meta ishte i shoqëruar nga deputeti i qarku të Beratit Nasip Naço dhe ministri i shëndetësisë Petrit Vasili. Aluizni ka vendosur 10 tetori në afatin e fundit për kalimin e të drejtës së pronësisë në zonat me përparësi turizmi. Nëse ky afat nuk do të respektohet, atëherë trualli do të konsiderohet i lirë dhe do të përdoret për kompensimin e ishpronarëve. Agjencia e legalizimeve ka vendosur datën 10 tetor të këtij viti për të gjithë ata persona që do të legalizojnë pronën në zonat e përcaktuara si turistike. Sipas Aluizmit, në rast se kërkesat paraqiten pas kësaj date, atëherë trualli do të konsiderohet i lirë
e do të kaloj për kompensim fizik tek ish pronarët. Rikujtojmë se dokumentacioni që shoqëron kërkesën në rastin e subjektit të interesuar është kontrata e lidhur me personin e stimuluar për kalimin e së drejtës së pronësisë mbi njësinë e ndërtuar, planimetria dhe sipërfaqja e njësisë së ndërtuar, dokument pronësie për njësinë e ndërtuar nëse disponohet dhe kopje e dokumentit të identifikimit apo ekstrakt i regjistrit tregtar. Në rastin e paraqitjes së kërkesës nga ana e personit të stimuluar, marrveshja e qirast apo e zhvillimit, leja e ndërtimit për njësinë e ndërtuar, planimetria dhe sipërfaqja e njësisë së ndërtuar, dokument pronësie për njësinë e ndërtuar nëse disponon dhe kopje e dokumentit të identifikimit apo ekstrakt i regjistrit tregtar. Ndërkaq, sipas Aluiznit, aktualisht janë dorëzuar 950 kërkesa nga subjektet e interesuara. Një lajm i mirë për 20.000 punonjës të shërbimit shëndetësor, të cilët tashmë kanë përfituar rritje të pagës nga 6 deri në 10%. 20.000 mjek dhe infermier të shërbimit parsor dhe atij spitalor kanë përfituar rritje të pagës. Këshilli administrativ i SKSH-s ka miratuar rritjen me 9% të pagave për punonjësit në qendrat shëndetësore, me 6% për spitalet e rrethëve dhe deri në 10% për mjekët në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Rritja më lartë është parashikuar për mjekët të cilët mbulojnë zonat qendrore, paga e të cilëve kalon nga 46.000 lekë në muaj në 50.000 lekë, për mjekët që mbulojnë zonat fushore nga 54 në 57.000 lekë të reja, ndërsa për mjekët që mbulojnë shërbimin në zonat e thella, do të paguen nga 80.000 lekë të reja nga 78.000 lekë që ishin më parë. Rritja mujore bruto për mjekët specialist me vjetërsi pune mbi 25 vjet do të kaloj nga 49.000 lekë të reja në 52.000 lekë të reja dhe nga kjo rritje do të përfitojnë 300 mjek specialist në Tiranë. Efektet financiare që vinë si pasojë rritjes së pagave do të mbulohen nga buxheti i miratuar nga Këshilli Administrativ për shërbimin e kujdesit shëndetësor parsor. Bruxelli shpërson masat ndaj vendeve anëtare që mund të cënojnë stabilitetin financiar të bllokut. Për ato vende që do të paraqesin parametra financiar jashtë standardeve të përcaktuara, duket se parashikohet një gjop deri në 0.2% të prodhimit të brendshëm bruto. Europa ka përforcuar masat ligjore për të evituar përsëritjen e një krize të ngjashme ekonomike si ajo e vitit 2009. Komisioni Europian ka ndërmarrë një nisëm në bazë të së cilës të gjitha vendet anëtare që shkelin kufirin e deficitit buxhetor do të penalizohen në forma të ndryshme. Në rastin më të keq, vendi që do të shfaqë probleme financiare do të duhet të dorëzojë në Bruksel një gjob që përfshin 0.2% të prodhimit të përgjithshëm bruto. Gjoba do të kthehet nëse vendi në fjalë do të arritë mbajnë në kontroll shpenzimet buxhetore. Lajmi është bërë i ditur nga Komisioneri Europian për Ekonominë Olli Rehn, i cili sqaroi se në të ardhmen shpenzimet buxhetore të vendeve anëtare të bllokut nuk duhet të kalojnë kufirin prej 3% të ardhurave nga prodhimi përgjithshëm bruto dhe limiti i borxhit të jashtëm nuk duhet të kalojnë nivelin e 60% të GDP-së. Kjo rregullore e re legjislative që diskutohet në Bruksel pritet të shkaktojë debate të mëdha në radhët e fuqive europiane. Franca dhe Italia ndodhen mes dy zjarreve, nga njëra anë populli pa kënaqur me shtrëngimin e rripit dhe nga ana tjetër gjoba europiane. Një gjë është e sigurt, vendet e eurozonës janë më të ekspozuara ndaj sanksioneve, sepse janë të lidhura ngushtë me njëra tjetrën nga ana ekonomike. Nëse një prej tyre bie, të tjerat e ndjekin. Ndryshe nga vitet e tjera, 27 shtatori, dita e sotme, ka dalë nga sallat e konferencave dhe është vendosur në terren për të folur për vlerat, por dhe për problemet që ka turizmi shqiptar. Në një ceremoni të organizuar në Ardenic, Ministri i Kulturës dhe i Turizmit Ferdinand Xhaferaj e ka vënë theksin e ka folur përsëri për numrin e lartë të turistëve që këtë vit vizituan Shqipërinë. Ardenica është kthyer në qendër të vëmendjes nga Ministria e Kulturës në ditën botërore të turizmit dhe biodiversitetit. Ceremonitë e këtij 27 shtatori u vendosën në terren për të parë nga afër vlerat dhe problemet e turizmit shqiptar. Në këtë vizitë në Ardenic, Ministri i Turizmit dhe Kulturës Ferdinand Xhaferaj pranoi me keqardhje se tranzicioni shqiptar ka ndikuar negativisht në natyrë, por siguroi se këtë vit qeveria shqiptare ka shpallur prioritet të saj zbatimin e ligjeve për të mbrojtur biodiversitetin. Kur themi tranzicion i vështirë që kemi kaluar,
kam këtu parasysh veprimet e shpeshta të individit në kundërshtim me ligjin për të dëmtuar biodiversitetin. Në funksion të kësaj, qeveria shqiptare i ka shtuar masat, ka shtuar intensitetin e punës së saj, për sa i takon rritjes së shkallës së zbatimit të ligjit për të mbrojtur diversitetin. Por duhet kuptuar qartë që një sukses i plot në mbrojtjen e diversitetit nuk kërkon vetëm angazhimin e qeverisë. Kjo kërkon sensibilizimin, ndërgjegjësimin, përfshirjen dhe kontributin e shumë aktorëve të tjerë, dhe në këtë fushatë sensibilizuese ne jemi dhe sot në ditën botërore të turizmit, që është zgjedhur si dita e turizmit dhe biodiversitetit. Pas ceremonisë ku morën pjesë strukturat përgjegjëse për turizmin, të rinj, drejtues lokale, organizata jo qeveritare, kreu i turizmit, vendosi të vizitojnë nga afër manastirin e Ardenicës. Pas Ardenicës, udhëtimi për të prekur nga afër natyrën në ditën botërore të turizmit vazhdoi në malin e Llogaras. Mirë, edicioni informativ i mbrëmjes ka përfunduar këtu. Unë ju kujtoj se më njëherë pas publicitetit vjen në ekranin ton kutia në drejtimin e Enkeldemit, ndërsa në orën 22:30 si çdo të hënë, emisioni Opinion që në qendër të tij do të ketë sot konfliktin më të fundit e fundit brenda Lëvizjes Socialiste për Integrim, konflikti me ta Prifti, akuzat e ndërsjellta mes tyre. Për të gjitha këto në studion e gazetarit Fevziu, sot do të jetë zëvendës kryeministri Ilir Meta në orën 22:30. Unë ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen, bashkëmirupafshim.